Tani po dalim rrugës për në Rosh. Kjo pra është rruga. Rruga e Kryqenës Mirdic. E vendit Abatit, Abat Doqit. Një në njërzit mët jashtëzakonshëm të rilindjes kombëtare. Kryqenëra e qytetërimit të asaj kohë, sepse kjo ishte zona e kapetanëve. Dhe jashtë e kanë lanë rruga Oroshit. Dhe ka jetojnë disa familje. Këtë rrugë e bajnë me shkollët të shkollë, fëmijët. Në kam. Dhe kjo është rilindja. Kjo është rilindja që na pruni krye kriministri me banditë të ti. Dhe ajo që e banë më të bukur është se ministrin e arsimit ne e kemi nga Mirdita. Po është shartu me komunist dhe Oroshën e ka pikë dobët. Zdun me anë asemën, se mirë se zdun me investu asgja në të zonë. Sikur këtu jemi në po të shofish mrekullit e kësaj zone. Pa imaginosh për kësaj zonë. Ata që si ka dhënë Zoti, është se e ka mosh me komunista. Zoti ato si ka prun, ato i ka prun djalli Mogu. Dhe e ka të marrë me themel, me shkatru, një Shqiprin, por kryqenën e Mirdic, Oroshin, po se po, Mirditën, ja dhe kisha këtu, kisha e Abatit, kisha Oroshit, një në mrekulli në këtë zonë. Dhe, ja, kjo është rruga për marrë të kisha, dashëmis. Shikonja rrugën. Zoti kryeministre, po si pash nerin, a mund na shpjegosh se ku e ke rritat ekonominë tënde, se këtej për zotin ka del fare veni. Ke vënë një ignorant të te për shkollë anglishtit, ministre e ekonomie të rritu 30 ditën. A i s'di me nëmru, ti s'di për veti, se të ti ke marru për shkarravina shkollën. Dhe, po këtu s'ka lëviz ekonomia, këtu vetëm ekonomia ka ngel 125 në kur ka ardhen Verozha. Njetët kushte ka. Këtu i pas ka dal flaka malit. Ja, nëse pa të dytë të duhet të ndjek. Kjo është sigur, nëse i ke bandit edhe pa partik, no? Si të bënë hizme të ty. Tani në njësë për mëra të shkolla, të shkolla Oroshit, që nëzënësit e bëjnë në kam këtë pjesë, është normal se e bëjnë në kam, se këtu s'ka mjetë, e që i ka i mjetë e ka për veshpërna e mërgjensë, dhe këtu shikojë të një, këtu është një pru që t'ju garantoj se kur pjesë shikë të bëjnë të lumë, dhe këtu e kalojnë në kam nëzënësit. Zotë i e di se si e kalojnë të shketë, të rrugë, du t'jo pasirë dhere të shkolla këtë rrugë, s'du t'a nalë. Përse... e një gjudje drejtorin e arsimit. A i s'di dhe gjënë se ka shkollë në Rosh? Se pa me di se ka shkollë në Rosh, e din se s'ka asë dritë, a? Po drejtorin e arsimit s'di gjënë se ka orë Rosh. Pavarësisht se ma shtronë, sepse kina qenë para një viti bashkëtu në Rosh të kisha. Ja, të kjo kisha këtu. Ja qenë me doktor Pullin,
drejtor pulin, a shanë shtaj, ma. Po me mbjemer pulja ka. Dhe... Shikoje të ne. Shikoje të shku të futme. Këtu të shmangin, këtu të shmangin për mëratë shkolla. O doktor Pula, që e shtu këtë për ti? Se s'ma thame e zika e kënë, se të kanë thanë mësajtë e sa rëzikshme. Normal. Sa po të duhet marrë të i këtu. Shikoje më ku të fim. Kjo është rruga për mëratë të shkolla Oroshit. I sekonda shkolla.